Sa vjet i ka? Qi ka 17. 17, a është në shkollë ajo? Vallahu jo kum nal se s'pi kena kurtë me na kqyr neve. Kush po rrin gati juve? Qi kjo çikë kërkush. Çika. Çika, çikë, çikë, çikë. Edhe ajo smut për veti. Po dhe e po, t'ik pi Po, po, e poshtë, e poshtë, e Po poshtë. tybe, ma kes, pse për neve nuk di ma qy. Ky e merrin të invalidet 300. 300. Aty be ky krejt lotës më na doli. Me hangër e me pi rrymë na ka ardhur 500 euro. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, jemi në qytetin e Skenderajt, kemi ardhur me e vizitu një familje, po shkojna po hapëm derën për ta, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë, edhe po shpresojmë që kemi me janë largu hallet e me i ndihmu në të ardhmen. Hajde. Për ndryshe, gjatë kohës sa erdhëm, vajzës saj familjes pat një aksident ose i ra të fikt, një po shyqyr prej Zotit, tash është mirë. Mirëmëngjes, Mirëmëngjes. qysh je? Që mirë. A je mirë? Që? Qa po ban? Që? Qysh po kalon? Që? Kena dalë me vizitu pak. Jo, po, faleminderit. Qysh e ki emnin? Vjollca Jashari. Vjollca Jashari. A është çika mirë mas pari? Jo, vallahi që të piski. Se e pam të rrëzu edhe na. Po. Ty be vetës unë që s'po kam trupin të pelutit me gur, me sheqer, me tanë. Qysh e ki emnin? Vjollca Jashari. Vjollca Jashari. Sa antarë jeni Vjollca? Pes. Pes antarë. Po. Ti burri? Po, edhe tre fëmijë. Djali madh, djali madh nuk u bash normal. Nuk u vllai, që na më qartë se ku ma ka ke brime. Po, a? O, as nuk është i punës, as nuk u i kur, as ka shkollës. Se nuk është. Po, po. E çika? E çika mi, që tartë e çika po smunit. Sa vjet i ka? Çika 17. 17, a është në shkollë ajo? Vallahu jo kum nal se s'pi kena kurtë me na kqyr neve. Unë e me të burri me të. Burri qysh është ai? Vallahu jo, aj me po ja, dy tre herë ka shkel kerri. Apo? Po. Qysh e ka emnin? Elmi Jashari. Elmi Jashari. Prej ka jeni kështu jo me? Prekazit. Prekazit. A jeni dalë të? Që të pes jo morë në nuk, se që të i kom gjithë që të janë, qështu. Po, shpin kush e ka bo Vjollcë? Shpin kush ka bo Rahmet. Ty pe panashte edhe me qa panashte dimnit, me na myti gjithë dimnin, po do të mi stërpik, po pe vje era, që tash t'ja ka njësë të ko pari, po sa e stërpik shumë e shumë, e era shumë na myti u të mjektit, shumë A ka në të natë kështu që u konë? Je, je, s'ko hiq korë që. Po më ne për shpi. Për shpi dhe? A ka një donatora keq të, që ja kanë maru? Vallahu jo pjesë pjesë, kështu s'ko kështu komplete kështu. E kush e ka bo? Kush ka bo Rahmet? Veç me vitra, në xhami që të si të bëjshëm, kush mm -hmm. Rahmet? Po. Ty kush 2-3 vjet kena pas bo, jo po 5-6 ditë kena maru qëto, mm -hmm. sa pa të po kështu. Po. Dikur tani me gjithë tani me shkruaj bëjke Rahmet që me të vitra. Burri është i shtrina, a del me ecë, a del? Ka pak ecë, a me po kështu ju, s'sheme joni me ka kështë. Kush po rrin gati juve? Që kjo çikë kërkush. Çika. Çika, çikë, jo çikë, çikë. Edhe ajo smut për veti. Po dhe e po, t'ik pi Po, po, e poshtë, e poshtë, e Po poshtë. tybe, ma kes, pse për neve nuk di ma qysh. A merre naj ndihmë dikon, naj sociale Sociale po po, sociale ma kanë se ko morë për nxjerrjen e burrë, tha dy jo si ta ky. Ajo. Ju, vlla. Sa e merr tash socialin, po më nej Jo, pensionin burri? Ky e merrin të invalidet 300. 300. Aty be ky krejt lotës më na doli. Me hangër e me pi rrymë na ka ardhur 500 euro. Kanë ardhur me na kput. Po. 100 ja kum pas dhon. Ah. O do, edhe 400, jo la rrymë po na shtimi pagu, jo la të isha këtu po të me dorë, s'po gozë me rrymë kurgjë. Ajo. Ja çfarë, se gozë mm. të thoj, një na kanë pas kput. Po i na kanë thashë ku na bre me ja kput, thash pa din sa të gjëna. Me pas tash mundësi tash ne kisha pagu, vetëm vet po bëj shpenzime. Po. Jo, la socialin ma kanë orë që 7-8 muaj. Ti jo të së E me i dare qysh i keni punë, apo keni me hangër me pi? Dy qysh. Kështu bara me qështu. Që burrin. Apo del kësh me vizitu? Pasha Zote ja kërkosh. Jo kërkosh. Jo tybe. A fol, po? A? A fol? Ja, po, veç nuk di. Hajde pastaj me. Nuk të di as. A je mirë, a je gjallë? Ta të kam mirë se nuk di. Nuk di. A u lodhe? Jo, jo. A je mirë? Jo, Qysh po kalon? Kjo. A ma dorën? Seferi. Ha, Nuk di. Sefer e kam emrin. Sefer? Po. Kudo? Jam i Zenës. Po. Po. A je, a je mirë? Mirë, faleminderit. Po zejda, kajt? Krejt mirë na. Po, Ti a je mirë? jo, Qysh po kalon? kajt, jo, kështu, jo. Herë mena pusha. Po, po. Hajde ka dole, hajde. Qa që të vazhda, që të e ki derën. Që shtri pa për që të kam. Sa vjet i ki pasaj me? Ha? Sa vjet i ki? Ha? Sa vjet i ki? Sa vjet i ki? Sola? Po. 70 gati. Mashallah, t'rujt Zoti. Qysh je me shëndet? Kështu vërtet. Zoti t'rujt. Faleminderit. Jalla, dy herë ka bashkë këtu kështu. Faleminderit shumë. Çfarë të kam? Hen mana, hen, hen posha. Ku ku pasësh? Uje. Kada. Qartë. E kështu apo del me vizitu në kush nërë? Po sa zyti ja kërkosh. Jo. Ti ty be kërkosh. Mm. Hes pej pa inat ma ka pak tash ti. Ndolje dhe jashtë. Po. Po do kini jashtë, sa gjithë kush për vetë, vetë, sa gjithë kush. Mm. Me të loshe. Dimnit me qa po nxeni? Po sa zyti e me dru? Me dru. Jo, me A keni pas dru për këtë dimër? O, ku, ku, kush ka bërë ramzi ma shi shpia, fëmija shkeshin im letë shumë. Mm. Që që ato që, ku i kena shtilë në lasi, cypa, drosa, tarmona, si kanë gjutë, ka uqa, mm. që është ose ju, ty, s'ke i. Sa vjet i ki Vjollcë? Unë e 52. 52. Po. E, Zoti jeni muft. A mund që ta më na qelë neve? Shtu janë 300 euro, janë prej mërgimtarëve. E faleminderit shumë Zoti të rujt, ta Amin, gjithë. amin. O Zot, njëfsha mirë për tropton. O Zoti të rujt. O Allah, Zoti ju shpërmbleft ata dhe ty mas pori si jo be, o Allah. Oj pereni e gëzune, ha. Edhe gjona është i murë dhe ju kena ble. O, E tash na shohin njerëz të mirë, e s'kan milon me e o keq. por Zoti sa të mund. Apo e në ma na kallëzoja pak shpinë qysh e kanë rrejt. Po që, haj. E, unë e pe afroj ushqime deri këtu, ani? Që kjo Zot? Që? Po na është e bërë mirë. Po do të Mikollaj s'di sa herë, e nuk di pse ashtu. Që? Që? Që ty që kemi këtë ndryshe, një ndryshe, se si kem njajt. Ku e bën bukën? Që që to, që? Që to bukën, që? Që to? Që që to, për bukën, kre. Që? Mirë to, ka njerëz po ma, për t'i lujt mirë, që? Që i kena shtru këtu? Që? E faleminderit. Zoti. Zoti është për vetë. Që edhe, se to? Zoti t'rujt, ju, inshallah s'harrojna. Hajde. Amin. Hajde, kalem mirë. Ha, një fsha mirë për ty, jo rabe. Faleminderit. Hajde ditën e mirë, faleminderit shumë. Dashur njerëz mirë, ju ftoj mos me harru këtë familje e me ndihmu. Numri i telefonit është 0 4 5 893 460 janë në lagjen 3 në Skënderaj. Ja unë ju falenderoj si gjithmonë që po vazhdoni me gëzu këta njerëz. Zoti ju gëzoft e ju ndihmoft e unë ju përshëndes gjitha të mirat.